E di si refuzojnë sot fëmijët dhe qytetarët kur i thu ma jep i gotui në Kukës? Si. Jo, jo. Nuk du, nuk pin më ujë. Seriozisht kështu refuzojnë, nuk e marr mend veten kur kanë qenë vogël. Ja. Me dy ja. Nuk, ja. Ja nuk duhet. Ndërpër. Për shemb, përpara fëmijët ju turshet që t'i jepje ilaçin, t'ia holloje me ujë me tjera më kështu. Kurse sot nuk ngjen më me pi ujë. Ja jep ilaçet edhe jep edhe një. I pini ilaçet. Kola. Me Coca-Cola të ca më është ndëshme. Nuk po pranojnë më qytetarë që t'pin ujë. Sot sot mos gaboj, por pavarësisht se çdo dje ka qenë fluksi i pacientëve, janë helmuar shumë qytetarë në Kukës. Tani ne po e lidhim me ujin, por logjika të qon që nëse një komunitet me po them 50-100 anëtarë, siç ishte rasti i fshatit Shtiqën lagje muje, pra shkojnë njëkohësisht në spital, logjika të qon pra që ata kanë konsumuar ose më shumë gjatë sa janë helmuar nga diçka që përbashkë, e kanë përdorë gjithë, pra me gjithë një mërus përbashkë. Nuk ka më përbashkët se sa ujë, nuk ka, kështu që kjo duhet. Mund qëlloj që gjithë kënë shku, kënë grënë një mall për shembull në fund të arës. Të një dha mall. Por molla, si mund të helmoj molla nga pema për shembull. Nuk është në gjuhë, në gjuhë kur si rast. Për ne. Është mush sot plot e përplot spitali i Kukësit me pacientë që kanë pasur simptomat e barket vjella, i themi në nuk? Barket vjella, djale. Falë kjo barket vjella vjen gjithmonë bashkë. Po besoj që e vjella nga këto probleme vjen. Nga probleme me stomakun, besoj barket vjella kretë i jep. Edhe ka qenë plotë, thuë që janë 50-100 pacientë që kanë qenë në spitalin e Kukësit. Nuk më duket që di në fakt që nuk kanë një prononcim nga na e spitalit për këtë gjë. Nuk kanë dhënë asnjë deklaratë? Jo, asnjë. Pse? As mjek, as drejtor, as titullar tjerë. Se di, në base mund tjetë edhe e kuptushme. Një që kishtë e dhënë me ajca unë do gjova. Ashtë në punë. Ashtë. Po nuk u përmonë dhe emri, përëndaj bëdhush, pra ishte një prononcim, i vetëmi prononcim është nga kryetari bashkisë, i cili në daljnë e ti publike, pra duke sqaruar mbi këtë fenomen dhe që të sqaronte detajet dhe rrethanat e ngjarjes. Pra përmend një mjek që ka fol dhe e kritikon. Pra thot mjek duhet jenë shumë të kujdesshëm kur daljen e flasin. Mjek, po më fal, mjek, ku din gjo mjek? Ku merr vesh ai? Din mjeku, nuk ka kohë. Barket vjet del ai thot jo do e ke nga uji. Ai takon mjekun me fol për këto jo. Po si s'ka shans. S'ka kompetenca mjeku që të flasë për shëndetin. Mjekut as rojës, spitali. Roja hahet, po mjeku s'dëgjo. Nuk e di, ashtë seriosisht ka dalë e ka bërë këtë deklaratë? Po, unë po e ndi që para se të hinim në emision edhe po e ndi që me vëmondin, në fakt, se isha shumë kurios, zakonisht i njëroj gjithçka që farshkruen portalet e tjera dhe portalet sigurisht që ishin të huaja, vetmit aktor që reagojnë në Kukës kur bëhet fjalë për skandale publike janë gjithmonë, po themi, partia, pra nëse është një skandal që i ndodhi PS-s, reagon PD-ja, nëse i ndodh PD-s, reagon PS-ja. Kështu që vetmit që reaguan ishin të PD-s të parë. Po, normal. Edhe shumë më pak media, po them, media ajo që është, pra bënin kronika për një rrugë të shtruar aty rreth spitalit, se ishte shumë ironike, pra të bësh një kronikë për rrugën që po shtrohet në spital dhe mos të flasësh për këtë fenomen që është goxha shqetësues. Po bënte shumë xing sepse ishin shumë afër njëri tjetrit. Ujtë të qesmave të Kukësit, se di sa e ke vurë, po ka kohë që i vjen era kam. Unë kam 3 vjetë që s'kam shku në Kukës. Që s'mba era kam. Ke arru era kam. Mund kemi në të gjusë të vëmendë shumë të podcasteve ku kam thonë që kam qenë në Kukës edhe... Edhe të e poshtë. Po pritë se... Sërëzisht, është gëgja probleme. Unë ka vite... Besë që është nga shumica e kësaj e klore që i hedhin. Jetë nga gjithë shumë klërë, nuk e kontrollojnë besoj. Po ndyshoj shumë të këto pjesa e kontrollit, por unë ka kohë që i kam sinjalizuar familjarët e mi dhe gjithë afërmi që jetojnë atje, që bëni kujdes me ujin, sepse ujin nuk është më si përpara. Pa ndodhur këto, nuk marrë shkas nga kjo i fundit. Te a thonë që të lafet të shkarku bidonat e lajthisës. Dhe
Tani e di që për ta është shumë e dhimbshme për të kaluar nga një ujë falas për të bler ujë me lek, domethënë ju duket është goxha e rond në Kukës për të është goxha e rond në Kukës për të për t'i bindë të tjerët që të heqin dorë nga uji. Domethënë është bë ujë, e ke vurë për shembull po të marrësh kërkosh një gotë me dhall në Kukës. E di që të vjen si Fredo Cappuccino. Dje si kaf. Pse? Për shkak të ujit, okay. Për shkak të kolosianit. Që merë me vete gurë. Po sjellë se në kemi në kolosian, po. Nuk e di këtë se si shpëndahet, po dyshoj shumë që nuk mirë mbahet dhe aq edhe në mos gaboj një ndër problemet kryesore është që të gjithë këta tubacionet dhe rrezimet janë të kohës së komunizmit. Imagjino tani, domethënë sa vite kanë kaluar, edhe sa mund ta mirë mbash një tillë. Por ajo çka un jam i sigurt është që po të marrësh një gotë me ujë, ta mbushësh në çezme. Klor në qytet, ka shumë, kjo është klor patjetër, klor ban edhe erë. 3 minuta duhet që të marrë kohë që ndodh kjo, pra ujë mban erë. Un po bëhesh ha, era kam. Ka raste që mban edhe era kam. Ka raste që mban edhe era 4 kam bashk. Këmb dhe më shumë këmb. Është vetëm e këmb. Edhe nuk e di, është bë ujë më keq se disa mendimet mia rreth civilizimit sot, më kujtohet, është shumë i turbullt. Nuk s'është i thjellët, nuk është gjë e qartë. Ti mendon për shembull që kryetari i bashkisë, prefekti, drejtorët, këta të inspektoratit mendon që pinë ujë nga çezma në Kukës? Si mendoj unë? Apo se mendon? Nuk. Shni nga mendimet e mija sa filloj ditën. Apo nuk do ta mendosh? Nuk do asa mendoj, po që nuk e di. Dhe ke vure për shembull që edhe femrat në Kukës kanë filluar të ndryshojnë zëri, është trashë çik. Nga masat e klurit. Nga ujë. Nga ndryshku që mblidhen. Janë do thuti se është në një lloj hormonale, po flasin çik më trashësh. Nuk janë më si përpara. Unë sarë që shkojnë në Kukës un piu nga çezma se nuk e di. Ke besim që është kjo? Jo, unë përdor gjithmonë këtë justifikimin. Në Afrikë fëmijët nuk kanë ujë për të pirë, sidoqoftë. A, se ujë si kap fëmijët? Apo jo, ideja që në Afrikë s'kan farë, dhe ujën që pinë ato është komplet me dhejë, me këshu, kurse unë në ankohem këtu se ka ku di unë klara. Edhe e pi aty, nëse vdes. Bjerë, ti ke besim për shembull tek... Them këshu, jam stoik, nuk është se... Apo me ndon që ke organizëm të fort, po, plus e lidi me organizmi, them e përbaloj. Indanë. Mbetit toksike me ujnë e pas. Këtë po them kam organizmë, se një ditë më kapshojnë një kotele, tre tatanoza, i kam bo... Kur shof këtu që ke një dalja, apo është tek mishë, së të është mos nëzjerë ato mbetit toksike, kur pi ujë. Po. Që ti nëzjerë këte janë. Ti nëzjerë trupi vetë. Po pra, e kam një kësho... aneks. Unë më kanë thënë shpesh që mos me pi ujë nga qërëzma. Disa njerëz. Unë kanë thonë shpesh, më kanë thonë ata që punojnë, më kanë thonë nga spitali. Kur të pianesi, mos pi. Duhet me besu. Si s'dojsh me pi, më dopje. Duhet me besu. Ti, nga në tjetër, kryetari tha që bëhen tre herë në ditë analizat të ujit në Kukës dhe qohën për kontrol. Tre herë në ditë. Tre herë në ditë. Unë besu që është tamam, ajo standardi që duhet jetë ashtu. Po, ti nga ana tjetër ke besim për shembull tek përgjigje analizave që vjen. Një nga këto do vinte nesër për të sqaruar konkretisht situatën. Çfarë shkaku ka pas? Ti ke besim a mendon për shembull që mund ndron barkodet, mund të rastësisht. Mund bëhet çdo gjë se tani nuk do bëjmë. Ose printohet teori konspirative, po që unë mendoj që po nuk po atë besim te organet që të drejtojnë, po nuk po atë besim te çdo lloj institucioni, atëherë i bie që të mbyllësh mëna dhe mos vazhdash jetën, a kupton? Ideja është ne duhet kemi besim, por që ato duhet ta shpërblejnë këtë lloj besimi, nuk është që duhet të abuzojnë. E dëgjova ato që ne kemi besim. Ato kush ishte një nga ju? Është të mëshme apo mos të kesh besim te ato që cilën ujin, a kupton? Ç'a do bësh? Ku do besosh? Ai që tha i kam lënë unë 3 ditë pa ujë, nuk reagojnë. As është autoritet ai, mund të kesh besim te? Po them se jemi detyruar që të kemi besim, a kupton? Nuk s'vazhdojmë dot. Unë për shemb kur pi ujë në Kukës, që mësh në qezën, e di si bën organizmi. Nuk e di nëse ka qëllu me gjuhë
ndoj prue kur del nga shtrati. Më thonë, ai vazhdon të qëndron. Duhet shumë kohë, nisë organizmit sa zhurma, nuk e di se kush i dirigjon. Që bënë ma bet, qa të bënë, që shumë atë e zgjidhë. Por është një ansambël, jarë zakon shumë tingush që prodhohet në stomak dhe përgjatë gjithë rrugës që përshkërë në uj. E diti një për proces... Për ne ke 32 smunje të. Mbi, po, po, po. Mbi 32 smunje. Marim një tregues tjetër, në Kukës e diti që s'ka markete. Në Kukës ka vetëm supermarket. Po, po, marketet tona janë super, kështu që besoj. Nuk ka market, për shembull, është kudo supermarket. Ose a ke edhe mini market? Po, mini po market. Mini dhe super. Po, ata që e kanë mini ultra market. Ironizojnë ata që janë supermarket. Në tregu që janë që janë thjesht market, po mini market. Më i vogël sa është super. Marr një tendencë të re. Jo tani, se duket sikur gjitha këto kanë lindë dhe po diskutohen tani. Në Kukës është vënë re, i vitet e fundit, kohët e fundit, që qytetarët po blejnë shumë ujë. Pra ujë. Unë mbaj mend, para disa vitesh ishte shumë e vështirë në Kukës gjeje bidona ujë 5 litrësh, 10 litrësh, dhe shumica e grave nënave i përdornin për turshi, dhe mbaj mend që i sillnin studentat nga Tirana. Pse? Sepse në Kukës nuk shitej ujë. Nuk kishte në të shkoje në market dhe të merre një, po them, bidon ujë 5 litrësh, 10 litrësh. Jo, nuk shite. Madje ishte shumë turp nëse ti futesh në market dhe merje ujë. Ose shkoje me i lokal, në qofë se të ka rastis, për si të ujë pa gaz. Kafe ujë. Se si të shore, që është kjo idiotëm, si mund është me për si të ujë pa gaz. Jo, kur thu kafe ujë, a i thjesht e mërtë mirë qenë që një gotë ujë. Ta si edhe ujë, po, edhe kjo pjesë, pra se nuk konceptohet që në Kukës, ajo që theti, pra që njerëzit kanë shumë vështirë për ta pranuar që nuk është më e vërtet kjo gjë, se von kam përshtypjen që është një gënjeshtër e gjatë që i duhet dhënë fund. Pra nuk është më i tillë. Edhe ishte shumë e vështirë për gjetë thotë. Ndërsa kohët e fundit kanë filluar shiten mas. Ke bidona, përgjithsisht janë ata që përdoren për konsum përditshëm, janë 5 litër, 10 e tjera, dhe edhe kjo nga ana tjetër është një tregus i vetëdijësimit të qytetarëve, me dhe pa problemet konstatuara shëndetësore, se nuk është më dëmos të shkosh në spital dhe të të konfirmojnë që shikose mos e bëj këto, po është një gjë që mendoj që në hafe, shikohet edhe larg. Ka edhe një fenomen interesant, edhe ky sërish po ndodh vitet e fundit, nga gratë dhe nëna të cilat për ta bë edhe ata paksa të frikura nga të friksuar nga papastërtia e ujit, edhe dyshimi që ky uji që na vjen nuk është më si ai dikurshmi, kanë filluar e vlojnë ujin. Po, kjo vlimi, po, sërësisht e kam pakët. Po, kjo vlimi ujit... Vlimi ujit presupozohet që... Thjesht i djek bakteret, kështu. Po, që djek bakteret edhe bën ujit më pak të dëndshëm dhe po, brenda normave të caktuara. E përdorin shumë këto. Marri një tenxhere 5 litërshe, ndoshta, 5 po të vogla, ose nga këta të kazanat e tasibavit dhe për tasën. E mbushin me ujë dhe e vlojnë. E lejnë deri sa të vloj ujë, sa do temperaturën, dhe pastaj e përdorin për konsumim. Po harrojnë nga ana tjetër që për të bë këtë vlimin e ujit, ata për të krijuar 10 litër ujë, harxojnë energji elektrike diku në vlerën 50.000 lekë. Që mund t'i blejnë. mund t'i blejnë nga ana tjetër. Ky lajmi për helmimin e banorëve, lajmet nga uji, mendon që mund të jetë ndonjë lëvizje e fshehtë e mirë koordinuar e ndonjë kompanie që prodhon ujë dhe mendon të futet në treg? Teori konspirative. E do tani që më kujtohet, çfarë mendoj? Fusim në një emision për teori konspirative nga këto. Po më përse. Nuk është as konspirativ. S'është. Nuk mund të jetë. Okay. Do të thënë edhe mund të qelloj, por që mund të ndodhë, tani se çka është e mundur, por që nuk mendoj që shkon dikush aq errët në ndime, më thon, të helmoj njerëzit që të nxjerr kompaninë vetë ndrit. Po si janë gjau 50 vjet. Si 100 vjet atë lidhë 3-4 ditë me i boskopana të qohet ko. Ja, nuk. Shpresojmë që jo të paktën, se ky ishte një lajm shqetësues për komunitetin.
Ndërkohë që mediat kryesore në vend, në qytet, atë qytet sa është, në atë hapësirën e vogël gjeografike, por jo më të ngushtë ideologjike, nuk kishte asnjë media që shkruajti për këtë gjë. Të vetmet që shkruajtën dhe publikuan lajm në lidhje me këtë, ishte lajmi që po shtrohet me asfalt një pjesë rruge. Nuk e di nëse të kujtohet, është po edhe çatu on, a është din një lajm i parë në siç. Janë shtruar 100 vetë. Janë 100 metër asfalt mund të spitali. Te spitali ku, domethënë pun 20-30 metra më andej, pra ishin pacientët që po golonin dhe po trajtoheshin për këtë gjë. Ja, spitali i ri akoma s'është ndërtuar, duket apo? Nuk është vendosur tulla e fundit. Po vendosin drejtarët, kështu si di, çam momenti janë. Po mund t'i mbajë spitali Kukësit për shembull, spitali thashun? Spitali është në rregull, spitali, spitali. Spital. Më duk sigur nga trova. Slipat. Spitali Kukësit 50 veta, 100 veta për një herë me barket vjet. Në radh, po. Mund t'i mbajë në radh. Gjysma duke prit. Duke prit për jashtë. Gjysma e këtyre mund të shpëndan edhe të lokalit. Do të bëjmë do të bëjmë thirrje që trisin kapacitetin e lokalit për ballë spitalit. Seriozisht, unë shoh shpesh kur shkoj vizitohem anë, shoh radhash kështu që dorën mbark në kom, të prit në kom, që s'ka as vend ku me ulë. Pa. Edhe të shkutu majtë për hekur. Ti që është ajo hyrja me hekur akshë. Po. Që futesh atin mes e lëkundesh të herë. Edhe rëzohesh. I bënë një dyqe, bënë një paralelin, një pesë që atë, tak. Një dyqe shumë, workout, for joke. Shpet e shpet. Mund t'i mbajnë. Se di sa kamë t'i mbajnë. Ta është në radhin mbajnë. Po tani edhe me rrugën e re që po shtrohet me këtë asfalt, se pranë po shtrohet kjo. Kur të ketë që ta marrë rrugën. Kur të ketë val, jo, kur të ketë val tjetër pacientësh, për shembull 200 të rradhës që do vinë për. Vin shpejt e shpejt. Që të shkojnë shpejt. Që të shkojnë direkt. Fup. Edhe të kursejnë kosës. Taçi është ai moment. Edhe shpërthen. Pastaj shpërthen vaj. Okej, ne po presim me padurim. Jemi të folë pak si në pozitat të pasëmurit, unë para disa ditë që isha i sëmur kështë më në parë. Edhe unë që kam pas një kafshim. Po nuk e di në qofë se do të gjoja dikë që fletë për këto fenomeni, nuk e di si do ndihesh, apo besoj do ishte shumë këndshëm. Se po mendoj thjesht si mund të ndihen ata që e kanë kaluar, po do kaloj. Po do kaloj, shpresoj të mos këtë qenë në gjohë shumë serioze, por që nuk mendoj se është shumë për të shqetësuar. Edhe vlojni atë ujin. Vlojni ujin. Ska litë shërgjë. Pse u shko fatura dritave 300 lek. 320, 350 majnë, që s'ka përshim, që ja vlen. Më mirë të kesh uj të mirë e kështu, se sa të pagush më pak drita e të shkosh të spitali me nejtë në radhët. Është më mirë, vlojnë ju ujnë para se të fini. E, po, kur e vlo ujnë, po do të me prit që të ftohët, që të pish të ftohët. Po, kur është ujnë ngrotë, kuaj që i duhet për të ftohë është shumë e shpejt nëse ujë ka një temperaturë mesatare. Dhe këtë kur është tinë. Pra nëse fut dy gota ujë në frigorifer, njërën të ngrotë dhe tjetërën me temperaturë ambienti, po mendoj, kjo e ngrota bëhet e ftohtë shumë e shpejt se sa kjo me temperaturë normale. Tani kjo është fizikë. Po. Besoj ka të bëjë me fizikë. Po patjetër. Si, pra ne vetë. Tani mora vesh. Sepse molekulat që përplasen, thoshte, mësuesi okay, fizikës që e përshëndesin, duhet të jenë në spital, besoj shumë. Edhe ka ç'a bën, ha? Po. Se për pacientët tani duhet edhe më thjesht. Perfect podcast. Mja u shpjegu. Mja u shpjegu nxënësve këtë procesin molekular. Shumë interesante kjo, po me që është e vërtet, atëherë du t'a vlojnë. Shumë thjesht, po vlojnë, vlojnë, dhe ftohet me erë me që është verë. Dimrit, hajt, no? Do jetë pak më këshu, po verës t'a shirë është fix. Dhe më thonë e vlojnë ujnë dhe të ftohet shumë më shpejt. Në mënyrë që t'kesh mundësi për t'a mbyllë. Është data, je imagino, si emision e lajë. Imagino me pas, dhe me thonë 2-3 orë, ti vendosesh vetës 2-3 orë kohë në ditë, për të marrë me pjesë në ujë. Po, ujë është jetik, në mëfru. Ujë është një ndër 5 elementët e jetës. Ujë zjarë i këtë është, të i kushtosh edhe 3 orë edhe 10 orë. Sot është, sot është data 27, nesër
pritet që dalin përgjigjet e analizave për të mësuar që vërtetën rreth kësaj. Postohet sa më shumë. Unë nuk kam ndonjë pritshmëri. Unë jam i sigurt që përgjigjja e analizave do jetë negative. Në thënë negativën qarë, negativën sensin që s'ka asnjë problem. Uj nuk ka asnjë lloj problemi. Problemi është e ju që keni imunitet. Problemi është të gjithë ata qytetarë që e gjejnë kohën e shkojnë gjithë për i herë të spitalit. Që se përballojnë ujin e papishëm. Po të lejnë pak hapësirë, përse mund t'jesh 50 veta, po të shkojnë me turne, me shiftën. Një qytetar tani, një tjetër ta leje pak më vonë, mos shkojnë 50 se krijohet shumë fluks trafik. Edhe panik pak. E gjithë faji është e qytetarit, nuk ka asnjë problem çezma. S'ka lidhje edhe çezma kur e hapë, kur që hapën do jersh me vështirësi me kështu. S'ka të bëjnë mbetje të gurtë këto. Është thjesht te qytetarët kanë organizmin karon, organizmin shumë, kanë kurzat. Marrin vitaminat e duhura, pastaj organizmi ashtu ta jep. Si përballen gurzat. Si ndajmë për... do të mbetjet e... Guralecet. Unë një ca këto që pinu i shkojnë e pinë Tirana, të Lana, si gjena, si gjë. Ska lidhë. I njët. Shtë një këpë i forë. I njët. Shok. Një ca se kanë shpinë Lena Bregës. Shkojnë pinu i aty, asi gjë, s'ka lidhë. Ma djeta ato e vlojnë, dojherë. Po e vlojnë për t'la trupin, jo për t'a pi. Ska lidhë. Unë e lanë, se vlojnë. Edhe... Edhe nuk i gjenë asi gjë, kam trup të fort. Kam një organizëm të fort. Po kësho... Kësho puna me pacientët. Po e mbyllim, nërë? Po t'a lejë fjallën e fundit ty, pavarësi se unë kam dëshirë gjithmonë. Do e mbyllë me një mendim. Po... me një mendim që kam pas kote fundit. A i bot zotit vonë për jetën tënde në Kukës. Timen. Tënde. Personi i dytë, çdo lloj personi që jeton këtu. Patjetër që duhet i bëhet. Thjesht kaq, këtë kam qenë duke mendu. Si pyetje. As nuk i kam dhënë përgjigje. E lejmë nesër e ballafaqojmë variantet.